trovi që në dytë lartë, ti më më thra, grishim vëndër Tour de France, është sprinter vel huti, ne këtë më hak, lesë këtë ino a rizi, dhe honi tu të bukejshë flërë, a gë poku gënë ruonizët. A javët, da sprinter, a da winter, me zë zyrë, nësë dhejmbit kap të hojgëni, a kontrë la mundë, hon rive e shampion, se ty me desidët, me të me mome, ha da gëmër ma vrekosionë, ja, da gënta, ha da lartë dër gominirës, ho bërdin ar brago bejë askon, ua ka mon këtë vetë, gëtë da unë ndi, ga në filet dë biskita, a brema, merej eki ma hynën, kujtë të verë komandët dhe në direktorin sportif, vëse hanin demarin kena breda karin dhe bërë, brak, së mëzyrën dhe honin në etapë, he mon rrutë të gjenta, ga vetë këtë da. A mi dhe nësi, a hejë në depar blasi, a dau dhe i a breda së bërë, dronë më na këtë bëpët, me u e lë dërë stopë, S.T.O.P. Kinkin, me posë më zuadu e ndue, a kinkin, krejnë vëtë pëllotën, hajë vërë më lehë, a kanë lasë neva, rrëgjë dëmo, kënë mojnë tre minë të drejo, ma këtë gala zivën më venë me zyrë, gëtë vërë tonë zhogë dinë, a guasa, dhe në hevarit, është shef dekip, pe ho misër me kje, ho prami, a vëti e hajnë një skurve, fihan mu me o arete dhe stopi, a më për rrëgjë dënë pëllotën, Pramia dhe stopi, me në zitë këtë në Tour de France-ës, më ndokë në stop show. A holëva në mëme, zyrë a hoasë më gavë në stop show, me në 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 buzinë këtë dhe zalu di rejëzë. A fi, dhe valeh, dau dhe i daj. Uanë këtë dhe i belë, me uëllë dhe bankardën, merë këtë stop pa 5 metë. A gotës dhe. Heje me në këvën dhe golomësë dhe dhe në më gasketën dhe hejlës. Mi ha do rëntorë sprinë në hej, a të rëzhi harfuë, kujtë e stokë më i blehë. Ma pishe gwele ty du. Terë për bebi roto të ndës po penë, a ba rejsë fasën, troë di gjendimi, nashën polis, i zauar shqipët, ho vëlem për vësej. Pra pishe gwele në vlasë. Plasë vëndinon Peder Otto me plega me vend atër sprin tremin tre gjiu garnajën me alas po dër polis vazahet i gavili gjua me gjiu skua ahaj ma uan batë winta ma gwinta shukët bat me peso gën vitez rin unë kë kadarete diske dhe diska ganeja a engre dike në patron dhe me shuk give stop stop mir brullë dhe stop, jamu me auti defin me mëgjit ka dober. Kinkin, me në klemë, vëtë jërë hopë parërë, hopër, degajë la rrutë, degajë si vë plejë, le kurërë arrië. O daj, me danë, hursër me danë, hajë bëndër e waldën gjandarmë arë i gejtë, a gjandarmë darë, huistirë vë në lehë, kolën më kontrolë dhe një, në në tremenë dromët rehejzër pëllotën, a lopët dhe vajtë që skybelën, ashen polizatut. Feve se ma këpin në etap dhari. Halën të zyrë, me lardakë, a huas me në në dronë pinkët. Dhe u alehë, vë dovën dhe vrestë, kontrë la mundë, a hajë në shampionë. Në arrivej u a plasë dhe la republikë, unë tisken dhe vrejsh, unë sprinta, me uene dhe bankardën, merë kërë zhohë e di, plasë dhe la republikë, me ne këtë ziwa, la voie publikë një wa. Këndër e oma mëme, atë tërë sprinë vërdërën, akë plufë, hërë plonjohë bastonë, rëgjët gëni, gjërë për dërë gënirës, aglesivëzë dhe hërë. Oh, oh, me rinë dote, a parashutisë, Kënë do në gwellën me bisiklet, në hejdo në tene do në mes, a lakje do në do ziha vartë do në zhalën, a dë tutë lërë do në të ljë gëllëvës, një më diskutit me plehë më dë gërësa, halëri të më prenua, nësë këpinë ma jo zhënë, këtë apë më midë lanterë rrush,
ma vastilu në ta pëtëm. Më shkëbin ma jëshon, a was më njëllë. Ti u alek më vëdovë në kempe, me trejë pës më ti blasi, dhe blasi për jëva 3.000 tur dhe France, vi në zhejën, u ishtë penë. Ja, në leske më pjën barë rëgju. A pe o abe hursi në sprinta, o në nga lajët me s'ke vonë delën, zi. Me ma pishe gwenë, e su prefe, a gi i tronë, të mesë unë i vizdoës. O, më shënë lukmej, unë sheshë a losë pijama i dinë, rëvje u li, tu va të fërë pike, se sënë dhe rasë sorti dhe zigu. Mais non, t'es folle, Françoise. Ce sont des cochons que ces paysans ont lâchés là. Ils prennent notre jardin pour des petits coins. Et avec ça, ils tuent. Amen de l'Arde. Vous en faites pas, monsieur et madame le préfet. Je vais plaquer le Tour de France pour vous débarrasser de ces bestiaux-là. Je vais sprinter à Lannion chercher ma charrette pour prendre une gargaison. Tantôt, puis la gousse est morte, mais il est pire. Les marques des gargues, qu'il m'a rien que tortisse. Après, ma femme, une larve, une larve de vos chaussis. Je sais, ma belle, mon sera ton chance de laisser dans le Tour de France. Juste une vienne, bien.